Shofer, kjerë, në Kristi. Që, si të se një hyp, unë jam kështu e kum drejt për ty, e kum drejt apet shokon, po, po edhe nuk vrehet mo. S'vrehet mo. Krist, herën tjetër, herën tjetër e ki të ndalume me dalë në terasë pa parashutë. Pik. Po fole s'u mërzit mirë. Herën tjetër, parashutën se ardh del jashtë, po, pa parashutë mos të... Pika ro puna. Tash ta vazhdoj njëjtën sa. Okej, s'ta bëjsh hallin një vrava. Ai e bën tash, ai gore me orientim seksual. Ky e mur vesh që ka qashtu shkon apet masojna. Bravo. Oj, seri zhu. O, vdisha. Iku kim, ej. Qysh iku, qysh iku kim, iku dhe respekti ndaj vetës. Bravo. I ti ja bëj dhuratë Alesës. Oh my god, ej, ku respekti ndaj vetës, o bro? Ku është respekti unë jam? Iko Gimbo sikur edhe respekti ndaj vetës. Ta gjejmë mënyrën. Ta gjejmë mënyrën. Vdiqa, ti kisi orë juve, no zot. Po sa bukur.